Kryeministri britanik Boris Johnson ka njoftuar lehtësimin e pjesës më të madhe të masave anticovid në vend. Por për më shumë informacion do të ndjekim Gretën Kakubi. Kryeministri Boris Johnson më përpara për gjatë muajit dhjetor kishte njoftuar edhe kishte vendosur që të forconte pjesën më të madhe të masave anti-Covid në vend. Ishte ai i cili e quajti këtë përforcim të masave anti-Covid si një plan B të cilin Britania duhet të aplikonte në mënyrë që të shpëtonte nga numri i lartë i infektimeve, por edhe nga vdekjet të shkaktuara nga Covid-19. Por përgjatë ditës së djeshme, në darkën e ditës së djeshme, ai vendosi që këtë plan B ta hedh poshtë sepse Britania do të rikthehet atij planit A, duke hequr dhe lehtësuar një pjesë të madhe të masave kundër Covid-19. Ai konkretisht është shprehur nëpërmjet disa postimeve në Twitter se kemi qenë vendi i parë i cili kemi administruar dhe kemi vaksinuar qytetarët tanë me dozat kundër Covid-19, ndër vendet më të para dhe më të shpejta në Evropë, njëkohësisht jemi ndër vendet e para të cilët po dalim nga kjo krizë dhe nga kjo val infektimesh të variantit të ri Omikron, sepse ne jemi fokusuar tek fushata jonë e vaksinimit, qoftë me dozat e para, të dyta, por edhe me dozat shtesë të Covid-19. Dhe ai thot për shkak të gjithë kësaj pune të jashtëzakonshme që ne kemi bërë, është momenti që Britania të dalë nga ky plan i B i masave të shtuara kundër Covid-19 dhe t'i lehtësojë. Le të shohim se cilat janë masat, cilat janë lehtësuar nga dita e sotme në Britani. Qytetarët e Britanisë kanë marrë këtë ditën e sotme, këtë poster me disa informacione të cilat lidhen se cilat masa nga dita e sotme nuk do të jenë më. Duke nisur nga pasaporta Covid-19, e cila është pasaporta e cila tregon statusin e vaksinimit, por edhe në rast se keni rezultuar pozitiv ose negativ nga testi PCR i Covid-19. Nuk do duhet më që ju të keni një test të tillë apo një pasaport Covidi për të hyrë në aktivitete të ndryshme, por qoftë edhe në klubet e natës. Për qytetarët britanik nuk do të jenë më të detyruar, as nuk do të këshillohen më që të punojnë nga shtëpia, por të rikthehen punës nga dita e sotme. Maskat, një prej masave kryesore që çdo shtet pati marë, është vendosja e maskës si detyrim. Maskat nuk do të jenë më të detyrueshme. Gjithsesi, këshillohen që në ambiente të mbyllura, ku ka dhe një numër të lartë njerëzish, maskat të përdoren, por nuk do jenë më të detyrueshme. Por po ashtu edhe për nxënësit e shkollave të mesme, më përpara duhej ishin të detyruar të mbanin maskat e tyre në klasë dhe nga dita e sotme nuk do të duhet më. Një sër masash kryesore të cilat janë hequr nga Britania, sidomos në këtë moment kur shumë shtete kanë vendosur që t'i forcojnë për shkak të valës Omikron. Por përveç Britanisë është edhe kryeministra e Zelandës së re, e cila ka njoftuar që edhe pse vendi nuk është përballur ende nga piku i krizës së variantit më të ri, i cili është ai Omikron, sërish ka thënë që edhe në rast se do duhet të përballemi me një krizë apo një rritje të rasteve të këtij varianti të ri, ne do të shtojmë disa prej masave anti-Covid, por nuk do të aplikojmë shtetërrëthimin apo bllokimin sikurse kemi përdorur me variantet e tjera, sikurse ka qenë ai Delta.